zemën sohen, u lidha të shi me këqë zënë, do të vinë me avion prej Sloveniet dhe ditën e shtunë janë materialit këtu. Që popullit zërë këta si shqetsim, ato që kanë kryu këtë akt, do të japin dhëguri pra ligjit, kjo është një akt i shëmtut, do të gjana nëllin në Afganistan, jo me nëllë Bashkinë e Vardajs apo Shkodrës, por të gjithë banorët e zonës të Vardajsit nuk duhet shqetësohen, po ditën e diel të drejtohen te kutitë e votimit. I druani për shkallëzimit të reagimit të opozitës pas kësaj, zotë Doshi? Jo, për ne është pozitive që e pame se çka kanë mend me bë. Kështu që edhe Marku do marrin masat që edhe kjo qendër të jetë e mbrojtur. Qendra do mbroheshin me polici, ishte policia këtu kur ndodhi kjo? Unë kam marrë me vanes, po policia ka përgjegjësinë e vet. Cila është thirrja ndaj prokurorisë dhe policisë në këtë rast, meqense ky incident fatmesisht nuk pati më shumë të lënduar, por mund kishte edhe persona të tjerë? Policia do të kryejë detyrën e vet. Prokuroria prapë të veten dhe shkaktarët që kanë drejtuar këtë sulm marrin përgjegjësi penale. Keni një apel për elektoratin tuaj duke pa këtë? E dhash apelin, ai ishte këtu. Bana thirrjet që ditën e diel të drejtohen qendrave të votimit.